themi që në periudhën ku të gjithë flasim për politikë, për protesta dhe për mosbindje civile, gjëja më e zgjuar që ne mund të bëjmë është të prezantojmë të rinj të talentuar që janë e tashmja dhe ardhmja e këtij vendi. Dhe në fakt kemi sot një vajzë shumë, por shumë të talentuar, një ndër vajzat më të zgjuara që ne besoj do të na përfaqësojë denjësisht jo vetëm në arsim, por sigurisht edhe në fusha të ndryshme në tregun ndërkombëtar. Kemi thënë shpeshherë që të rinjt shqiptar tashmë janë qytetarë të botës ku vjen puna tek punësimi. Po se cili është pasioni, profesioni, ajo çka ajo ditë bëj më mirë, të gjithë prezantimin sot do ta bëj vet. Ai si tota. Mirë mëngjes, mirë se erdhe. Ta zbulojmë një sekret vogël që daljen e parë nuk e ka sot në 7.5. Por në vitin 2019. Dhe ka qenë besoj për një tematik tjetër apo për njëtin pasion? Jo, për një tematik tjetër. Për një tematik tjetër. Sot si vjen ai si? Vi shumë e përgatitur, tregoj gjithçka rreth fashion designer, sepse është një si profesion që e kam hobi dhe më pëlqen ta vazhdoj. Pavarësisht se mua më pëlqen të kem profesion informatikën, por një si profesion dytë le të themi, kam fashion designer. Why not? Fashion designer. Një pasion të cilin ti aspiron dhe synon ta kthesh në profesion. Patjetër. Çfarë do të thotë fashion design për ty? Si ka nis skicat e para? Ti je piktore? Gjithashtu, apo jo? Dhe besoj një person i cili është i talentuar në piktur, ka dhe pririn për që një talentuar në skicim? Po, po. Kur ki nisur ti ajsi të skicosh për e të parë? Atere, unë e kam nisur në vitin 2022, nga atere më ka filluar pasione, po. Dhe kam parë një faqe që i vizaton të shumë bukur veshë dhe aty më fillu e pasione, thash po e bëja njerë prof se si të vizatoja. Sepse isha mësuar të pikturoja shumë gjëra të tjera, po unë thashë të provoja njërë veshjet. E kur vizatova, të gjithë më pëlqyen dhe shoqëria ime, kushërinë të mi, të gjithë më pëlqyen. Tha vizaton shumë bukur, pse mos vazhdosh për fashion designer, plus e edhe shumë kreativa. Tina, ke sjellë disa dëshmi konkrete të punës të ndesot, a ja të regojme dhe publikut? Pa tjetër. I shfletojmë një nga një. Pa tjetër. Janë punimet të tuat së fundmi, besoj, apo jo? Apo më të mirat në një vit? Janë dhe më të mirat, dërsa këtu në fletore janë ato që kam për këtë vit. Bukur, të shohim se çfarë kemi dhe të regojmë kamerës. E këtem nga kamerë. Para se të prezentoj jo veshë, dua në rrath të parë të prezentoj logon time, që është desajuar nga unë, atë, pra ajsi tota. Për ajsi tota. Okej. Unë përveç fustaneve kam bërë dhe taka, kam bërë dhe vath, varse. Okej. Kjo është taka. Takën e kam bërë me tekilën. Okej, pra kemi një... Mund të quajmë një sandale? Sandale, apo jo? Po, që përfundon në formën e një tekilën. Mbështetja e saj krijohet për mes kësaj që ne mësuar të tapim. Jo ne, disa tjerë. Po, disa të tjerë, disa të tjerë, pa tjetër. Okej. Ndërsa kjo është veshja që unë kam imituar Kylie Jenner. Kylie Jenner ka pasur me Luanën, por unë e kam bërë me Çitën, sepse është kafsha ime preferuar. Okej, duke qumë kënë qumë. Thank you. Pastaj, për sëri kemi takat që kam bërë me gjarprin. Shumë me bukë. Dizajn interesant kjo që përfundon. Po? Cili është një nga, se shohë janë gogja flet dhe sigurisht shumë dizajnë, po. Ke një dizajn të cilin ti nuk e frumzuar, nuk e marrë nga Kylie Jenner, po, por... është totalisht krimi. Por është totalisht i yti, do. Këti... identifikohesh me të, tregon, pasqyron kreativitetin tënd, fantazin, sigurisht, sepse ti jesh artist, të kërkon shumë fantazi. Po. Kam plot që mund kem bërë nga mëndja ime. Pa të shojmë, shumë interesant. Oke. Shumë, po shumë interesant. Falim dirit. Dhe logoja. Po, kam bërë kostumë me logon time. Kostumi, por besoj, pavarësisht që është ngjyrë mishi, a va quhet kështu ngjyrë mishi? Po. Ngjyrë mishi është bluzja. Po pra, po nuk nxjerr asgjë jashtë, apo jo? Asgjë. Mirë, se u shqetësua. Është logoja ajo që duket abstrakte, por që ka një mesazh. Ajzi, ti vërtet je një vajzë 14 vjeçare, por Alma më herët në hyrje të kësaj bisede të prezantoi si një të ri, i ri, i të tashmes dhe sigurisht i ri të ardhmes shqiptare. Do të tregosh pak çfarë të mangëtash ka realiteti shqiptar. Nuk të trajtoj dot si fëmijë, sepse ti nuk je më fëmijë. Je goxha vajzë e rritur, por çfarë të mangëtash ka realiteti shqiptar? Dhe e përfituron veten të ardhmen tënde në këtë vend apo si shumë të rinj që duan të arratisen?
Unë mendoj se është profesion fitimprurës në Shqipëri, por jo aq shumë sa mund të jetë në vendet e zhvilluara siç është Italia, Franca, që janë shtetet e modës. Po unë do preferoja që të avancoja fashion designer në Shqipëri, pse jo? Ne jemi shtet shumë e mirë, pse mos të kemi një diçka të avancuar siç është fashion designer. Të mërzit diçka në përditshmërinë shqiptare? Me si për shembull? Mentaliteti, pamundësia ekonomike, pamundësia vendeve të punës. Më vjen keq. Do doja të kishe më shumë të rinj të talentuar rrëdhulteje në këtë profesion, edhe për të folur ndoshta, se kemi të bëjmë me një profesion, nuk kemi të bëjmë thjesht me një pasion i cili përket kohës së lirë. Apo kemi kesha që janë të zonja apo miq në këtë dimension? Po, unë kam vetëm për artë, por që jo për fashion designer, që janë të aftë. Ka pak të rinj, ndoshta dhe që ti nje. Po, mundësit për të zhvilluar këtë profesion, mbetet Shqipëria, kanavaca e vetme ku ti do të zhvillohesh, apo shkon dhe për tej? Do që pse jo të studiosh edhe një vend të bashkimit evropian? Dua të studioj edhe një vend të bashkimit evropian, që është më e zhvilluar. Ëndra më e madhe që ke lidhur po me këtë profesion, çfarë do të bëj? Ajsi që të ndihet e përmbushur në të ardhmen. Cila ka qenë ëndra më e madhe? Ëndra më e madhe, lidhur me këtë profesion. Që unë të fitoja dhe të hapja një biznes time në përveshjet. Një atelier, pra. Një atelier, një stiliste e veçantë. Pra, si që kanë hapë shumë stiliste tjera. E ke bërë një plan në mendje? Si do të arrish këtë gjë? Po, e kam bërë gjithmonë. Ja, ku kemi një vajzë të patrëmur nga ardhmja. Dhe si do të arrish, na trego dhe ne? Na duen të rinj ambicioz. Po, si do të arrija unë? Atëherë unë do bësha konkurim, do konkuroja në një vend, ose si Italia, ose si Franca. Do konkuroja dhe nëse do fitoja me kreativitetin tim kaq të madh, atëherë do arrit të hap biznesin më të madh, do arrit që të kem veshjet e mia që unë i kam menduar, që i kam vizatuar, dhe gjithso që kam vizatuar, duaj që ti kem në dyqanin tim, mos të mungoj asnjëra. Asnjëra për këtyre, bukur. Ajzi, se kam dy gjëra për të në fakt. Ti ke dëshirë të studiosh në Itali apo në Francë, dhe ku janë të shtëpitë e modës, po mos do shta të të rëmben ajo dëshirë për qëndruar në Itali dhe në Francë, apo nuk e kemë nduar, apo edhe po ndodhi nuk asë një problem? Po ndodhi nuk asë një problem. Njësërish mund të vima tjetë e këty, apo jo ajsi. Pa tjetër mund të dishtë. Njësë si të duke mi veshur sot, jemi kombinuar mirë me njëri tjetër? Prit. Me dhe se e kombinuar shumë mirë, edhe ti e kombinuar shumë mirë. Pra jemi mirë me ngjyrat, dhe më thëmë. Po. Rovsh. Jemi pa printe. Po. Një timit si sinqerë të jeni shumë bukur sot. E me, më jemi të letësuar, tani që e kaluam të test kaj të vështirë që me mëngjes. Mirësi, një nga skicimet e tua që ti e ke vërtet për zemër, që e heqë shumë një anë dhe thua, apo ka që një ndër të parët, ndoshta që e ke veçuar dhe se ke sot me vete? Jo, i kam më të gjitha me vete. Qëpar kemi tjetër për të parë së bashku? Okej. Shohem qëpar ruan. Okej. Unë kam bërë dhe fustanet e Met Galas. Këtë da kvesh nga anë tjetër. Okej. Të frimëzon Met Gala? Po. Aty ku fantazia duhet a themi nuk një të saqe. Përse i përket modës. Fantazia është pa kufi. Kam bërë shumë të famë shumë, sepse më kam përqyër të gjithë me mënyrën si janë veshur, po unë duhet të tregoj, për shëmbu, këtu duhet të ndalë. Këtu kam vizatuar një kostumë, ku është bërë me 25, sepse unë kam ditëlije me 25 gusht, edhe është numëri me preferuar. Dhe unë do doja që me numëri 25 të ishte një veshje, apo do një bijuteri, vathë, varse. Sepse kam bërë edhe vadhë varse me numër 25, kam bërë shumë gjëra me këtë numër. Pra, të kalojmë tek simbolika e numrave, për ty ka rëndësi numër 25, për dikë tjetër mund të ketë rëndësi një numër, do dohet kishim më tepër numra në dizajna? Apo vetëm një të 25? Jo, vetëm një numër 25 që të kuptoj që është në emër tim. Që është në emërin tënd. Pra, kjo do jetë simbolika, apo jo shënja identifikuese që do të ketë ajsi në të ardhme. Personajët e njohur, kë ke tjetër aty? Se ne e kalovi disa me shumë dzitim. Do gjaket ishte e cila, duhet të themi, u transformua si një matë se mos ka bojnë? J-Lo. Sa në formë është ajo. Edhe në skicimin tënd është në formë. Do gjaket? Po, si një matë, duhet të themi. Rita Ora. Po, po, kjo ka që ndalje e saj. Ava Max. Okej, vajzat shqiptare një faqe. Po, Kendall Jenner. Okej. Kim Kardashian. Okej. Kim. Ekstra, gjithmonë, si të shdukur Kim? Super.
Gjithmonë super. Po, edhe Kajle. Edhe pse është ekstra? Sërish të pëlqen mënyra si paraqitet publik? Po, më pëlqen. Ajzim, më thuaj diçka. Kush është artistja jote e preferuar shqiptare? Nga këngëtarët? Nga këngëtarët, artistët, personazhet publik, që të kuptojmë diçka. Mua të katërta më pëlqejnë, po preferoj. Jo, se kam fjalën për ndërkombëtarisht të njohura. Ti kës, mund të jetë Dafina Zeqiri. Un kam shumë Dua Lipën, Dua Lipën. Si do e vishë Dua Lipën? Si do e vishë Dua Lipën? Me atë stilin që do ajo do ta vishja. Për shembull, mund ta kisha bërë një me flamurin shqiptar, me që ajo do shumë Shqiprin. Do e kisha bërë me shkronjën e saj D. Do kisha bërë shumë gjëra. Ja, ku kalojmë prapë te simbolika e numrave dhe e shkronjave. Ke ndonjë personazh që patjetër do doje ta vishje? Të njohur edhe shqiptar që jeton në Shqipëri, pra nuk po flasim ata me famë ndërkombëtare. Patjetër. Kë? Dhe pse? Bebe Rexhën, në Rita Orën, Dafina Zeqirin, në tjetër. Në këto, më janë të rëtajnë. Ke ndonjë kritik për mënyrën se si vishën këto vajzat tona? Ndonjëherë? Kritik? Kritik, po. Me atë sy kritik që ti ke krijuar, me kaq e kaq shumë dizajne sa ke bërë. Deri tani janë veshur shumë bukur dhe nuk kam asnjë kritik. Deri tani janë veshur shumë mirë. Nuk po tregohesh e mirë. Jo, nuk do të bësh ndonjë kritik me lezet apo do ta lësh për një herë tjetër? Jo, do ta lë për një herë tjetër se deri tani janë veshur shumë mirë. Perfekt. Po Almën do për Almën do skicoje ndonjë gjë? Pse jo? Atëherë të presim një skicë. Të presim një skicë. Vetëm për herë tjetër në studio. Mirë, ne japësh një mesazh për ta përmbyllur bisedën tonë për gjithë ato vajza dhe djem, duhet ta themi se kemi djem shumë po shumë krijues, që duan të bëjnë të njëjtin gjë si ti, por ende nuk e kanë gjetur mënyrën se si mund ta përshfaqin talentin e tyre. Çfarë ju thua ti? Që mos kanë emocione. Kaq duhet, ë? E para i njerëzit janë shumë kreativ sepse ky profesion ka të bëjë me kreativitetin. E dyta, duhet të përdorësh ngjyrat të ndezura, sepse ato e bën elegancën, pra krijon një elegancë, edhe ngjyra e zezë gjithashtu. Pra të përdorni ngjyra nga më ndryshmet, jo vetëm të njëjtat. Dhe e treta, mos të kenë emocione fare, mos të ndruhen, sepse emocioni është armiku, nuk na lejon të bëjmë diçka më të mirë. Nuk është larg emocionet. Larg. Bukur. Okay. Ne të urojmë shumë po shumë suksese. Të presim sërish në këtë studio për të parë shumë më shumë skica. Faleminderit. Shumë faleminderit.